33 vepra penale në duar të prokurorive të zakonshme. Partia Demokratike ka pritur me protestë kryeministrin Edi Rama në Fier duke organizuar tubimin e parë në këtë kohë pandemie. Kreu i Republikanëve Fatmir Mediu për Report Televizion tha se duhet riorganizimi i opozitës. Policia ka vënë në pranga autorët e vrasjes së dy vëllezërve Haxhia në Durrës. Në pranga kanë rënë Altin Doci dhe shoku i tij 22 vjeçar, të cilët akuzohen edhe për 2 vrasje të tjera. 4 personat janë vrarë për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Grabitësit shtirën si policë dhe grabisin një banesë në fshatin Qinam të Zallherrit. Ata lidhen në 3 antarë të familjes dhe grabitën 600.000 lekë. Drejtori i policisë së Tiranës Rebania Jupi në një intervistë për Report Televizion tha se ngjarja do të zbardhet shumë shpejt. Nesër pensionistët do të dalin të lirë në mëngjes deri në orën 10, ndërsa prindërit e fëmijët do të dalin nga ora 11 deri në orën 17:30 të shtunën dhe të dielën. Hapur markete e farmaci. Rreth një muaj nga garancia sovrane, vetëm 408 biznese kanë aplikuar në banka për të marrë kredi për të shtryer pagat e punonjësve të larguar nga puna si pasojë e pandemisë Covid-19 në protestë shqyrtimi 72 kërkesat e para. Pas një muaji e gjysëm izolim, Italia hap aeroportet e Romës dhe Firencës. Chiampino i Romës dhe Peretola i Firencës do të jenë operativ nga e hëna. Infeksioni i koronavirusit nuk kursen arsyet e muzikës. Diva e muzikës botërore pop Madonna ka rrëfyer përvojën në karantinë ndërsa ka anuluar koncertin në Portugali. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se ky edicion lajmesh transmetohet live edhe në siti radio në 88 FM. Report Televizion ka siguruar një letër sekrete ku është kërkuar që në 2017 nga gjykata e krimeve të rënda që të mos i hiqeshin kompetencat e SPAK për vepra penale të terrorizmit, trafikut të drogës, armëve dhe qenieve njerëzore, pasi do të kishte pasoja të rënda. Sot terrorizmi individual është lënë jashtë SPAK, ndërsa terrorizmi i organizuar pra do të gjykohet në rreth. SPAK nuk mund të hetojë terrorizmin individual, por vetëm atë të organizuar. Ky gjymtimi i kompetencave nga Kuvendi në vitin 2017 ka shqetësuar në atë kohë gjykatën e shkallës së parë për krimet e rënda me në krye Sander Simonin. Ky i fundit i dërgon një letër sekrete Komisionit për Reformën në Sistemin e Drejtësisë me në krye Fatmir Xhafaj në atë kohë. Në këtë letër të publikuar nga Report Televizion, kryegjyqtari Simonin nënvizon mangësitë që do të sjellë reduktimi i kompetencave të SPAK, sidomos për heqjen e veprave penale, të trafiqeve dhe në fushën e terrorizmit. Kujtojmë këtu se hetimi dhe gjykimi i çështjeve të trafikimit të qenieve njerëzore, të narkotikëve apo të armëve janë të lidhura ngushtë me bashkëpunimin gjyqësor ndërkombëtar dhe vetëm një gjykatë specializuar e posaçme mund t'i trajtojë ato. Shpërndarja e hetimit dhe e gjykimit për këtë natyrë çështjesh në prokuroritë dhe gjykatat e rrethave gjyqësore do të dëmtonte hetimin e fakteve kriminale e të mekanizmit të ngjarjeve që shpesh shtrihet në të gjithë territorin e vendit dhe jashtë. Gjatë shqyrtimit të ndryshimeve në kodin e procedurës penale, propozimet e gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda u pranuan nga OBDAT, Ministria e Brendshme, ekspertët penalistë dhe Fatmir Xhafaj, por propozimet nuk u reflektuan në versionin përfundimtar të miratuar, duke shkaktuar jo pak pasoja. Sot 33 vepra penale, kur kryhen jo në bashkëpunim, nuk janë në kompetencë të SPAK, ndërmjet të cilave janë veprat penale të terrorizmit, komplotit, vrasjeve, trafikut të drogës, armëve, qenieve njerëzore që kryhen nga individ. Vetëm para pak minutash kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i shoqëruar nga Damian Gjiknuri dhe kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli kanë bërë një inspektim të fasadave të ndërtuara të pallateve në disa prej rrugëve kryesore të qytetit të Vlorës në kuadër të një turi që kryeministri e ka nisur në jug. Damian Gjiknuri dhe kryetari i Bashkisë Dritan Leli e kanë prezantuar me punimet e bëra deri në këtë periudhë, cilat kanë qenë pjesa më e rëndësishme, por mbi të gjitha edhe kostoja apo infrastruktura që është përdorur për ndërtimin e tyre. Kjo vjen në kuadër të një rehabilitimi, ndërsa ne do ndjekim së bashku. Pjesa e rehabilitimit të gjithë kuartierit rreth rrotullteatrit Petromarku, që përfshin dhe projektin që cilin kemi mbaruar së fundmi, që diskutuam në takimin në vizitën tuaj të fundit në Vlorë për korpusin tek Universiteti Ismail Qemali, pikërisht në zonën e ku u rehabilitua gjithë konvikti. Kemi menduar që të organizojmë një hyrje, se shikoni, një hyrje të rëndë në që kemi akses nga bulevardi drejt në korpusin universitar. Është një gjë që jemi duke diskutuar. Jo, këtu përballë, te korpusi universitar ku ishin te konvikti herën tjetër, që na ka dhënë porosinë për të bërë projektin e Dinës. Në të gjithën atë duhet të krijojmë një akses direkt nga bulevardi Ismail Qemali
për të futur në korpusin universitar. Që kemi rikonceptuar të tërin bashkë me konviktin, me godinat e universitetit, në bashkëpunim me folën me tjetër. Ka mbaruar projektin dhe njëkohësisht bashkë me fondin, gjithë zona e teatrit Petromarko organizohet e gjitha me të njëjtin dizajn siç arkitekti ka bërë pjesën tek Avni Rustem. Me dinë që e folës të kapë të logjën anës bulevard. Po. Kjo është ideja, edhe kemi punuar me elemente dekorativ dhe të mobilimit urban, të njëjtë me të gjitha ato që janë përdorur nga Martin Sobota në të gjithë projektin e bulevardit Ismail Qemali, me të njëjtat element dekorativ. Por janë nga brenda kryesisht seksion lozhë. Lozhë. Tek ajo fasada të seksion lozhë, vetë që më konform. Certo. Base, do në base diku tak në studio. Në fasada tjera që janë, është përçaj e konturuar mirë. Po. Tek kjo Bani konceptin e lozhës, po ketë diku në një vend. Pas është një ndryshim brenda asaj game, me këto rritë bazë, edhe diku në zërë, diku në portokalli, diku në kuqet, dhe në një si spektre të këtyre gjërave. Po, vetëm pak, ajo të rritë baza. Këto dhe vazhdojnë deri në fund, ë? Po, këto janë të gjitha. Projekti parashikon që të gjitha. Edhe për ballzem. Ndërkohë që ky projekt që kemi këtu, që është dhe Lajmi ashtu për të dhënë, në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit ka Istanbul aty tek ajo, ka të dy shoqëritë që janë ashtu. E ruani këtë bazën dhe një nga ato katrorët të fundit mund ta bënin një verë, një portokall, ne Sa kemi fasada pak. Damiane, ke parking dhe projekt e parkut? Në fund të bulevardit, ku merr pjesën për lungëmarrje, është ai si të themi kripto bulevard. Asaj tabelës që nuk po e gjatë Të porti aty, të muzeu pavarësisë. Pas asaj, asaj tabelës që ka një vite që them hiqe dhe nuk po hiqet ajo. Është tem tjetër deri tek porti. Gjithë ajo tani do bëhet park. Do jetë një spektakël. Pra gjithë këto korridoret e pemëve që shkojnë deri tek fundi bulevardit, atje nga një anë dhe në rrugën e palmeve, nga ana tjetër do jetë komplet një park urban me shumë pemë dhe aty pastaj do dalin pa edhe shtëpia e pavarësisë, që do jetë si oazë në vete, i super vlerësuar dhe do hiqen një pjesë atyre lozhurave që janë atje. Do jetë një vazhdim brezi gjelbër. Dhe brezi gjelbër nga këtu me një fjalë do shkohesh deri atje, pastaj futesh në një si hyll urban. Një tip Central Park 100%. Dhe del pastaj atje dhe del deri në det. Dhe kthehesh tek ana e detit në lungëmarrje. Në anë det e lungëmarrje dhe njëkohësisht. Po, nëse është pra faktikisht mund të shkosh në këmbë nga sheshi Plamurit deri te tuneli. Patjetër. Pa par makinë, pa prekur makinë, po duhesh. Shumë dhe. Po këto pemët që janë kanë mirë. Kanë të marrë gjallëri. Tyre kur të bashkohen kurora siç janë te Lana, do jetë një gjë Si te gjykata e Tiranës, janë mrekulli ata, një hije bukur aty. do bashkohen kurorat lartë dhe do jenë tunelet gjelbra këmbësorësh. Shumë pemë mirë. Po kjo është fort, rritet shpejt, nuk ka Parisi është plot. Po dhe bën hije bukur. Është absolutisht nga projektet më të vlerësuar. Turistët njerëzit. Andaj kemi mbaruar fasadën ne? Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i shoqëruar nga Dritan Leli dhe Damian Gjiknuri, kanë bërë një inspektim në Vlorë, i cili në fakt ka nisur më herët në jug, ku ka qenë edhe në qytetin e Fierit, por në një situatë të pazakontë, pasi Partia Demokratike me në krye ish deputetin Luan Baçi dhe 10 qytetare kanë pritur atje me protesta, duke u nisur nga fakti se grumbullimet janë të ndaluara gjatë kësaj periudhe, policia ka shpërndar protestuesit.
Vizita e kryeministrit Edi Rama në Fier është shoqëruar me protesta thirrur nga Partia Demokratike. E menjëhershme ka qenë ndërhyrja e policisë, e cila u ka bërë thirrje qytetarëve që të shpërndahen në shtëpi, por kjo thirrje nuk është dëgjuar, e përpasoj janë shoqëruar 3 persona, mes tyre dhe 2 drejtues të strukturave të PD-s. Për kreun e PD-s së Fierit, Luan Baçi, policia ka bërë një sjellje provokative kundrejt qytetarëve. Sot shumë qytetarë, punonjës të naftës, punonjës të ndryshëm, kishin dalë në qendër të Fierit dhe duke qëndruar në sheshin që kemi pas shpinës tonë, policia në mënyrë të dhunshme ka ndërhyrë duke shpërndarë qytetarët, duke mos qëndruar me urdhra, duke mos qëndruar me dorë në xhepa, duke mbajtur distancën, duke me urdhra të çuditshëm provokativ ndaj qytetarëve. Nisur nga fakti që në këtë kohë koronavirusi është ndaluar grumbullimi i njerëzve, ka ndërhyrë policia për shpërndarjen e protestuesve. Sipas aktit normativ të hyrë në fuqi disa javë më parë, kush organizon protesta në këtë kohë gjobitet me 5 milion lekë gjob. Kryeministri Edi Rama inspektoi ditën e sotme punimet në kantierin e hapur në Vlorë për zgjatimin e lungomares. Poshtë në plazhi poshtë, do gjithu këtu bëhet muri, apo jo? Po hapet dhe bëhet shëritore gjitha me pisha. Po, si vazhdim? Vazhdojnë pishat. Ku poshtë plazhi, sa mund Në një moment kritikoi edhe kryebashkia Kundrejta Leli për mbylljen dhe rregullimin e disa gropave në shëtitore. Mos prit për ato rregullimin atje, se nuk ka sens që i vini ato shkolla që. Jo, ato tani kanë të tani, jo tani. Ato duan rregullu 2 metra janë, 2 metra gropa janë aty, rregulloi vetë, nuk ka tani pastaj të nderuar, ç'të nderuar, ajo bëhet 2 minuta. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu gjatë një interviste në Report Televizion ka deklaruar se opozita ka një nevojë për riorganizim ndërsa nuk ka përjashtuar edhe zhvillimin e protestave në kuadër të aksionit opozitar. Ai ka ftuar figurat e së djathës që t'i bashkohen kësaj force politike. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu në një intervistë për Report TV ka pasur kritika mbi mënyrën e qeverisjes nga Edi Rama në periudhë pandemie, teksa ka vlerësuar rolin e opozitës. Për Mediu, kjo periudhë ka shërbyer si një reflektim brenda opozitës për përcaktimin e prioriteteve dhe këtu nuk ka përjashtuar as protestat, megjithatë në një plan të dytë. Një gamë marrëdhëniesh, do të thënë, të cilat nuk kanë të bëjnë asnjë gjë nuk është e përjashtuar. Njerëzit çohen protestë kur shikojnë që diçka nuk funksionon, kur i cënohen liritë dhe drejtat, kur nuk funksionon shteti, kur ka varfëri e tjera. Në qoftë se ne do t'i heqim qytetarëve drejtën e protestës, do të thënë nuk kemi opozitë. Pra në këtë pikpamje, mënyra e organizimit dhe funksionimit qoftë një proteste duhet parë në këndvështrimin e realitetit sot. Mediu pranoi se opozita shqiptare ka nevojë për riorganizim, duke kthyer kokën pas në figura historike që i kanë dhënë shumë të djathës politike, por të prirur për të qenë më të hapur me figura të reja. Opozita shqiptare ka detyrimin për të rikthyer të gjithë historikut politik të saj, që nga themelimi biles më shpejt se sa themelimi. E djatha shqiptare nuk ka lindur në vitin 1990. E djatha shqiptare duhet ketë një marrëdhënie të qartë me të përdjekurit politik, me atë pjesë të klerit i cili është persekutuar të familjeve të tyre, familjet e persekutuarve, për të vazhduar pasaj me historikun e njerëzve të cilët kanë qeverisur këtë vend. Gjitha pjesë intelektuale, inteligjencë që edhe pse nuk është pjesë e partive politike, duhet ta ndjejë që lëvizja politike e opozitës përfshin edhe ata, përfaqëson edhe ata. Edhe rinin në mënyrë të veçantë. Pra duhet një riorganizim opozitar shoqëror më tepër se numerik partijak. Kreu i Partisë Republikane në intervistën për Report TV, tha se ndalja e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore është e qëllimshme. Ai ka bërë edhe ironi duke thënë se për aq kohë sa është mbledhur Këshilli i Sigurisë Kombëtare online, kur nuk kishte mbledhje prej vitesh, është tregues shumë i thjeshtë se mazhoranca ka dashur që të gjithë vëmendjen ta kalojë te Covid-19 dhe dëshirën për të kontrolluar të gjitha pushtetet. Zbardhja e ekzekutimit të vëllezërve Haxhia në Durrës ka quar në pranë nga Altin Docin dhe shokun e tij 22 vjeçar, ndërsa provat zbulojnë se të njëjtët autor dyshohet të kenë kryer edhe vrasjen e 2 marsit të Dorian Shkozës dhe Angelo Avdis. Dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia në Durrës janë ekzekutuar për prishjen e pazareve të drogës nga 2 autor. Altin Doci, 33 vjeç, dhe shoku i tij me inicialet KA, 22 vjeç, janë vënë në prangat e policisë, ndërsa në të njëjtin vend, tek tregu i makinave në Durrës, ata kanë ekzekutuar në 2 mars Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia. Dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu ka sqaruar gjetjet nga grupi hetimor për ngjarjen,
Sipas tij, armët të gjetura në një kanal mes Shkozetit dhe Nishtullës rezultojnë të përdorura në të dyja vrasjet e kryera, ndërsa automjeti i autorëve u gjet në Arapaj. Në bazën e provave të grumbulluara, u bëhe mundur zbardhja edhe ngjarjes së ndodhur në datën 2/3/2020, ku mbetën të vrarë me armë zjarri shtetasit me iniciale DSH 35 vjeç dhe AA 24 vjeç. Shohet se autorët e kësaj ngjarje janë dy shtetasit e arrestuar. Rezulton se mekanizmi i kryerjes së krimit në të dyja ngjarjet është i ngjashëm, si dhe shkaku dyshohet të jetë prishja e pazareve për aktivitetin kriminal. Por si u arrit të zbulohej ky krim? Report Televizion ka mësuar se pamjet filmike fillimisht kanë fiksuar këtë automjet tip Toyota me portobagazh me targa AA 375 NZ. Këto targa treguan burime i përkasin një kompanie të dhënies së mjeteve me gjera, por që janë kopjuar duke u prodhuar në mënyrë artizanale nga Ndoci dhe bashkëpunëtori i tij. Fillimisht është kapur i riu në Durrës, me inicialet KA, i cili përballë hetuesve është thyer, duke pranuar më pas të bashkëpunojë e duke treguar shokun e tij Altin Ndocin të kapur mbrëmjen e sejntes në Tiranë. 22 vjeçari ka treguar vendi ku kishin fshirur makinën dhe armët e zjarrit, dhe ky bashkëpunim i shokut të tij ka hedhur poshtë dëshminë e Altin Ndocit, që mohoi për fshirje në krim. Më pas, gjetja e armëve, krahasimi balistik me gëzhojat në vëngjarje dhe gjurmët e gishtërinjve i kanë dhënë hetuesve prova që çuan në prangosin e dy të dyshuarve. Aktualisht po hetohet edhe një detaj nëse ndonjë nga autorët e këtij krimi është plagosur duke qelluar mbi vëllezrit Haxhiaj, pasi në makinën Toyota janë gjetur njolla gjaku dhe xhama të thyer. Një tjetër provë që fillimisht ndihmoi hetuesit ishin edhe telefonat e dy vëllezërve Haxhiaj dhe 12 celularët sekuestruar dy autorëve të dyshuar, ku rezulton se disa nga kontaktet dhe bisedat e tyre ishin me të njohur të përbashkët. Sipas hetimeve rezulton se një nga autorët ka dalë nga Toyota duke qelluar para mjetit tip Golf të vëllezërve Haxhiaj, një tjetër ka qelluar nga brenda makinës pa dalë dhe në më pak se 90 sekonda ta kanë derdhur 56 plumba. Ndërsa pista kryesore e timit mbetet konfliktet e vëllezërve Haxhiaj dhe autorëve për pazare droge dhe mosmarrëveshje ekonomike mes tyre. Ministri i Brendshëm ka përshëndetur arrestimin e dy personave që gati në një muaj kanë marrë 4 jetë njerëzish, dy të fundit në një kohë kur vendi ndodhet në karantinë. Një goditje të fortë kundër krimit, thotë Leshaj, që provon se as pandemia nuk cënon angazhimin e policisë ndaj krimit. Ministri Leshaj ka bërë edhe një paralajmërim në shënimin e tij në rrjetin social kur thotë se për çdo që ka humbur rrugën e jetës së ndershme dhe është futur në udhën qore të krimit, një gjë duhet të jetë e qartë, është vetëm çështje e shkurtër kohe, të gjithë do të përballen me ligjin. Protestat me të cilat Partia Demokratike priti kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në Fier, por edhe klimën e tensionuar politike në vend gjatë ditëve të fundit, kanë treguar se politika në Shqipëri, pavarësisht pandemisë, pavarësisht ngjarjeve të tjera, vijon të jetë e njëjta me akuza dhe kundarakuza. Për të diskutuar në lidhje me zhvillimet e fundit, por edhe për të na rrëfyer karantinën, kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Saljani. Zoti Saljani, përshëndetje, dëshirojmë të jeni mirë familjarisht gjatë kësaj periudhe. Përshëndetje edhe unë, pavarësisht se ju jeni më shpesh në media dhe dukeni mirë, por uroj më të mirat për ju edhe për gjithë stafin që punon tek televizioni juaj në këtë periudhë për gjithë familjarët tuaj. Faleminderit, dhe me që niset pikërisht që ne jemi pak më shpesh, më dolët direkt tek pyetja e parë. Ju kemi parë disi të tërhequr gjatë kësaj periudhe, qoftë në reagimet tuaja në linjën e opozitës apo edhe në reagimet personale në lidhje me situatën që po kalon Shqipëria. Pse kjo zgjedhje pra për të qëndruar disi në hije, po themi, në aksionin tuaj opozitar? Në publik kam dalë më pak, por kam qenë në kontakte më të shpeshta, duke qenë se ka qenë një periudhë e vështirë dhe e panjohur në fillim si për gjithë, po edhe për qytetarët apo mbështetësit tanë edhe elektoratin që na ka mbështetur, apo njerëzit që na kanë që qëndrojnë pranë dhe janë ata që janë motori i Partisë Demokratike, po them, po edhe i jone si përfaqësues Partisë Demokratike, dhe jam marrë më shumë me kontakte dhe me takime dhe me telefonata të gjata, të shpeshta dhe të shumta me pothuajse të gjithë, dhe kam shfrytzuar në këtë formë komunikimi gjithë këtë periudhën që ka qenë më shumë po themi karantinë, se sa tani që jemi në dalje. Kështu që nuk është se kam munguar aktiviteti politik, por kam qenë më pak aktiv në daljet deri javën e fundit, që jam rikthyer përsëri edhe me trendin e daljeve mediatike. Po, zoti Saljani, do të flasim sigurisht edhe për opozitën, po ndalemi fillimisht tek qeveria. Si e shikon deri në këtë momente menaxhimin e pandemisë që është duke u kryer nga ana e autoriteteve, duke marrë parasysh edhe faktin që relativisht kemi një kurbë të mirë krahasuar me vendet e tjera. Mendon që kanë qenë efektive këto masa të ndërmarra?
Unë besoj që jo, dhe këta unë do ju referojmë ju si media, si televizion, që keni bërë thirrje shumë më përpara edhe keni qenë pararoje dhe kjo është për t'u përshëndetur për t'u marrë masa nga ana e qeverisë shumë kohë përpara se sa të ndodhnin të gjithë masat e mbylljes apo të karantinimit të qytetarëve. Në kohën kur Edi Rama quante grip stinor apo një situatë të lehtë dhe jo siç e quante më pas si një epidemi të rëndë dhe virus të rëndë i cili mund na grinte si mirëqenie. Kështu që në këtë kuptim masat u morën të vonuara ai sa u prap dhe ndërkohë pa diskutim që jemi më pas edhe është në mënyrë selektive, në mënyrë të deformuar dhe hapja e tregut edhe e bizneseve dhe dëmtimi tani më i gjithë po themi ekonomisë, se nëse ti vendos apo nëse qeveria vendos që të hapen shkollat, fjala vjen dhe universitetet, nuk e di se çka ka më një ambient publik, se në transport publik nuk është se e kemi shumë të zhvilluar që mund të dëmtojë ekonominë, po gjithë pjesët e tjera duhet ishin hapur kur janë marrë këto masa. Ndërkohë që referuar pyetjes tuaj për kurbën, unë nuk besoj fare tek kurba e qeverisë, pa diskutim që kur qeveria manipulon në mënyrë të tmerrshme ngjarje që nuk manipulohen, imagjinoni disa shifra që i marrin vetë, i transmetojnë vetë dhe i lexojnë dhe i analizojnë po vetë. Nuk mund të ketë një kurbë e cila një ulet, një ngrihet, një arrin pik, një pastaj shkon 15, pastaj shkon 4, pastaj shkon 30 e ca. Nuk ka logjik po ta krahasosh me kurbat në gjithë vendet e botës, sepse pandemia është botërore. Kështu që nuk kam asnjë koment për kurbën këtu, pa diskutim që kam një falënderim, por edhe po themi pse jo edhe i surprizuar nga i gjithë ruajtja që i bërën jetës dhe familjarëve dhe gjithë shoqërisë. Në fakt, gjithë qytetarët shqiptarë të cilët u karantinuan plotësisht edhe u mbyllën vetë. Unë kam bërë një thirrje në fillim kur nuk ishte bërë publike për të mbyllur në banesa dhe për të ruajtur veten. Tani më siç e ka ruajtur veten shqiptarët duke qëndruar në përbanesa apo duke qëndruar dhe duke ruajtur masat e distancimit social, tani më ka ardhur koha që të hapet të gjithë aktiviteti për të shpëtuar ekonominë dhe për të shpëtuar gjithë shqiptarët që mos jenë më në kushte mbijetese. E qartë, përballë gjithë këtyre padrejtësive ose përballë këtij menaxhimi jo të mirë të situatës, zoti Saljani, mendonin që opozita duhet ishte më agresive, sepse për shembull kisha mbrëm aleatin tuaj, kreun e LSHK-s zotin Dashamin Shehi, i cili ka deklaruar se opozita është treguar ndoshta opozita më e butë në Evropë në raport me qeverinë, ndërsa edhe Nart Ndoka, një tjetër aleat, ka deklaruar në një intervistë televizive që një opozitë tjetër mund ta kishte fundosur Edi Ramon me kaq parregullsi ose me kaq mos menaxhim të mirë të situatës. Ju si e cilësoni aksionin tuaj? Çfarë prisni më tepër, pra pasi keni djegur mandatet, keni braktisur çdo institucion, çfarë prisni më tepër dhe si do të vijojë ky aksion se erdhën zgjedhjet e 2021-shit? Shikon, nuk ka asnjë diskutim që sjellja e opozitës ka qenë sjellje dinjitoze. Ne kemi vendosur të parin interesin e qytetarëve, ne nuk kemi dashur që të përmirësojmë qeverinë e Edi Ramos, por kemi propozuar të gjithë masat që qeveria e Edi Ramos mund t'i merrte për të shpëtuar shqiptarët dhe qytetarët shqiptarë dhe Shqipërinë. Kemi qenë në situatën ku kemi vendosur jetën edhe ekonominë dhe sigurinë e gjithë qytetarëve shqiptarë para interesave personale, por pa diskutim që situata e sotme për shkak të keq menaxhimit, për shkak të situatës rëndë ekonomike dhe të përfitimit nga ana e qeverisë edhe në këtë situatë, qoftë duke vjedhur me tendra sekreta apo duke kaluar duke mbështetur dhe duke paguar oligarkët apo njerëzit që mbështesin kudo nëpër bizneset oligarkike apo ato që paguhen me taksat e shqiptarëve si tendera, dhe ne kemi bërë atë që do të bënte dhe që ka bërë çdo opozitë në fakt. Kudo, po diskutim që kemi rastin e Italisë ku ishte shumë agresive që në nisje dhe ishte thuajse u kërkua dorëheqja e kryeministrit në fillim, por ne kemi menduar që në këtë formë i shërbejmë më shumë interesit publik dhe pa diskutim që ka ardhur dhe po vjen koha e llogaridhënies dhe përballjes edhe në zgjedhje kur të vi momenti. Zoti Saljani, Fatmir Mediu pra ka deklaruar sot në një intervistë në Report Televizion se opozita duhet të riorganizohet dhe ka shumë nevojë për rikthimin e figurave të vjetra që dikur kanë dhënë kontributin, dhe këtu me gjase ka patur për Partinë Demokratike se ju keni një largim masiv të figurave qendrore që keni patur dikur. Çfarë mendimi keni? Mua nuk më duket që ne kemi një largim masiv. Largim, ndoshta masiv është fjalë egzageruar, por largim keni patur, figura të rëndësishme me nënkryetar, me ministra të rëndësishëm, nuk janë më pjesë e juaja. Po edhe Lenka Çuko edhe Themia Thomaj mungojnë nga Partia Socialiste, mos them gjithë ish ministrat e kaluar. Pra, shoqëria evolon, partitë politike evolojnë, me vota maten
në këtë vend. Nuk ka asnjë gjë të përjetshme. Problemi që ka Shqipëria sot në mendimin tim, që e kam thënë shpesh edhe e ritheksoj kudo, pas që komplekse është që i mungojnë figurat e reja, jo figurat e vjetra. Figurat e vjetra në kuptimin me eksperiencë, me reputacion, me kredibilitet, nuk i mungojnë Partisë Demokratike, është plot, i ka. Nuk ka larguar njëri Partia Demokratike, janë larguar, nuk kanë bërë opozit. Nuk ka ofiqe në opozit, ka kontributa. Në qeverisje ka ofiqe dhe kush për fatin e keq edhe të shqiptarëve, por edhe për fatin e keq të disa të larguarve, Partia Demokratike nuk të bën dot ministra sot. Kështu që ne nuk i bëjmë dot ministra sot ata që duan të bëjnë ministra pa dhënë asnjë kontribut. Zoti Saljani, shpeshherë gjatë opozitës tuaj kur keni qenë deputet, por edhe më pas ju kemi parë duke denoncuar parcelat me kanabis në vende të ndryshme të Shqipërisë, nga veriu deri në jug, i keni shoqëruar shpeshherë edhe me foto. Çfarë mendimi keni për propozimin e fundit të kryeministit të Shqipërisë Edi Rama, i cili ka deklaruar se qeveria është në fazën finale të diskutimit për ta legalizuar kanabisin, pra për përdorim mjekësor? Është faull, nuk ka asnjë lloj në kushtet ku është Shqipëria, ku kriminaliteti dhe sidomos masiviteti dhe përhapja e gjerë e kanabisit, po themi, si drog, është kaq e përhapur sa çdo fjalë thënë nga kryeministri edhe për kanabisin mjekësor jep krah trafikantëve për të marrë më shumë me këtë aktivitet kriminal. E pam vetëm sot 4 të vrarët ishin dhe kishin bënin me pazare droge dhe me territore për drogën, me larje e sapesh. Pra kjo do ta shkatronte Shqipërinë, për më tepër që edhe në aspektin ekonomik nuk ka asnjë fitim, sepse e ka hapur Maqedonia në dijenin tim 2 vite përpara dhe nuk është se ka ndonjë zhvillim të madh, përveç se depove që po kapin edhe ata tani me kanabis, të cilat nisin si mjekësor, po përdoren për trafikantët edhe për të mbushur gjithë Evropën me drogë. Kështu që është faull në çfarëdo lloj kuptimi dhe më duket si një sinjal që kryeministri jep trafikantëve të drogës për të rimbjellë përsëri fushat me drogë në kushtet kur gjithë pjesën tjetër të ekonomisë e dreqosi kështu siç e dreqosin me masat që ka marrë. Zoti Saljani, ringritja ekonomike sigurisht do të jetë e vështirë. A mund të jetë një ndihmë për sektorin e biznesit ose për ekonominë, hapja e lojrave të fatit, por brenda gjitha rregullave siç i kanë vendet të tjera, të cilët në një farë mënyrë janë munduar të parandalojnë pastrimin e parave, ka persona të cilët i deklarojnë ato fitime, pra mund të jetë efektive një masë të tillë nëse do të realizohet, nuk është përmendur deri tani, po nëse mund të mendohet? Shiko, s'pari njërë duhet ndihmohen gjithë sektorët strategjik dhe gjithë bizneset të cilët nuk kanë mundësi që të mbjetojnë apo po falimentojnë për shkak të mbylljes, për shkak të gjendjes fatkeqësisë natyrore, sepse është shpallur gjendja dhe gjendja e fatkeqësisë natyrore duhet çojë në dëmshpërblimin e këtyre bizneseve nga qeveria. Në lidhje me populizmin që u mbyllën gjas me lojrat e fatit edhe bastat, kjo është një idiotësi me brirë që di cili do që ka dy parëmend në këtë vend. Të gjithë qytetarët nëse shkonin apo po themi bastegjint, këta që luajnë me basta, nëse luanin në për pikat e lotos aty ku ishin, tani luajnë online dhe vazhdon aktiviteti po njësoj apo akoma dhe më keq. As nuk dalohet dot të luajnë në për loto edhe në për portalet të cilat janë online, mjafton të kesh një kartë krediti, por mund ta nxjisë dhe mund ta ketë nxitur akoma më shumë se e ka kthyer nga një aktivitet i cili mund të ishte edhe social, në një aktivitet vetëm vesi dhe për më tepër që nuk mblidhet asnjë bast, asnjë taks. Pra mua më duket si një lloj prishje e tregut nga Rama për ta ribërë nga fillimi dhe për t'u dhënë nëpërmjet portaleve dhe lojrave online. Por kjo është gjëja e fundit që duhet mendohet në fakt sot, duhet të ketë një paketë tjetër ndihmë ndaj bujqve dhe fermerëve, të cilët edhe riskojnë edhe nuk e shitën prodhimin e vitit kaluar, por edhe për këtë vit nuk po prodhojnë edhe nuk po shesin, kështu që duhet të shohim apo akoma më shumë pasaj turizmin që sipas qeverisë ka futur gjithë shërbimet aty për bën 26% të prodhimit për gjithë shëmbrutët të Shqipërisë, kështu që duhet merremi me këto sektor, pastaj të shohim pa diskutim të gjithë elementet e tjerë që mund ndihmojnë. Marri nuk ndihmon, kuptojmë. Zoti Saljani, ka Partia Demokratike një plan për ringritjen ekonomike të vendit dhe nëse po, pse nuk e keni bërë publike të paktën deri në këtë moment, përveç planit me 5 pika për menaxhimin e situatës që besoj është diçka tjetër dhe dallon nga ringritja pas një pandemie që ka prekur çdo sektor të biznesit? Ne kemi bërë edhe pikat që kemi bërë publike, por edhe gjithë masat që kemi kërkuar të merren, i kemi bërë për të vendosur para publikut gjithë masat që ne do të merrnim nëse do të ishim qeverisje. Pa diskutim që Partia Demokratike ka planin dhe ka propozuar hap pas hapi dhe kur të vi momenti ne do të bëjmë propozimet e duhura, sepse shumë shpejt do të kemi zgjedhje dhe
do t'japim drejtim pasi të marrim qeverisjen, por edhe para për të propozuar të gjithë projektin tonë politik se si Shqipëria do të ringrihet edhe do të kalojë drejt një vendi të zhvilluar dhe jo me një vendi të prapambetur ku thithjen edhe zhvasin vetëm një grush njerëzish që janë afër qeverisë që nuk po lën treg pa hyrë dhe po shfrytëzojnë edhe këtë situatë për të falimentuar qindra mijëra biznese për të deformuar tregun apo për të zënë hapësira në treg për ta parë si oportunitet për të rritur edhe për të flyrë edhe më shumë të mëdhenj. Zoti Saljani, në datën 11 shkurt, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i është drejtuar përmes një letre publike ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, sepse sipas zotit Basha, pra ju jeni dënuar padrejtësisht në çështjen babale dhe në një farë mënyrë zonja Kim apo ndoshta edhe ambasada amerikane duhet ju mbrojë nga kjo padrejtësi që po ju bëhet. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë letër dhe ku ka mbetur çështja babale në këtë kohë kur tani më janë mbyllur proceset gjyqësore për shkak të pandemisë Covid-19? Ne kemi vënë ndjeni të gjithë ambasadat e huaja dhe të gjithë, po themi, strukturat ndërkombëtare të cilat merren me çështjet e sigurisë dhe të rendit dhe të drejtësisë për skandalin e madh të përfshirjes në trafik droge edhe në facilitimin që bën ish ministri i brendshëm i asaj kohe, vllajt vet, po ajo është një situatë e cila për publikun është me fitim, trafikanti hyri në burg pavarësisht se kishte vendimin dhe kishte 10 vite që jetonte i lirë. Ministri u largua, kështu që pjesa tjetër tani edhe gjyqtarët dhe prokurorët që janë marrë deri më tani kush ka kaluar në vetin ka shkarkuar, të presin për të virada këtij të fundit, ndërkohë që situata në dienin time, më sa jam vendos në dieni nga avokatët, vazhdon për shkak të shortit, për shkak se një prej gjyqtarëve që ka rënë në trupin e parë është larguar nga vetingu. Kështu që vazhdon procesi edhe në sistemin gjyqësor që kur të kemi lajme do të bëjmë publike. Sigurisht me gjithë transparencën e mundshme ne do të publikojmë. Zoti Saljani, nëse edhe apeli ju shpall fajtor në lidhje me këtë çështje, faza tjetër? Po diskutim që do ta vazhdojmë në çdo shkallë të gjyqësorit dhe po diskutim që do të fitohet nëse do të tregohet që unë besoj që Shqipëria ka gjyqtarë me integritet dhe profesionistë që nuk i shërbejnë si gjyqtari i parë që nëse ju nuk e dini apo publiku nuk e di, ne kemi bërë publike, po edhe mund t'ja u jap ju ekskluzivisht, se si del në përgjigjet e Don Dollakut dhe Aldo Barës si shërbëtori bandës së Lushnjës për të mbyllur çështjet e drejtësisë. Kështu që ati është dënuar një prej miqve të vet, prej bandave që ka bashkëpunuar dhe ka reaguar në atë mënyrë. Nuk besoj se do kjo, por do të vazhdohet në çdo instancë deri në gjykatën e Strasburgut. Dhe është një çështje e fituar, kështu që nuk kam asnjë, nuk përbën në kuptimin e publikut, nuk besoj se ka interes, po edhe për mua personale vetëm e ndjek nga ana e avokatëve se nuk më thot më asnjë. Shkurtimisht edhe pyetja e fundit, zoti Saljani, besoj që e pat se me çfarë shpejtësi ose si presidenti i Republikës si miratoi shtyrjen e emergjencës të fatkeqësisë natyrore apo edhe ndryshimet në kodin penal për cilat opozita ka qenë kategorikisht kundër si masa shumë shtrënguese që cënojnë deri diku edhe të drejtat e njeriut. Për ju kjo rregullim marrëdhëniesh ose ky dekretim, ky miratim sjell ose tregon për një qetësi të re midis presidentit të Republikës dhe kryeministrit të Shqipërisë pas një lufte të gjatë dekretesh pas një 2 marsi ku edhe ju ishi pjesëmarrës? Qëndrimi jonë është i qartë. Ne i shohim masat si një kamxhik i Edi Ramës dhe si një mënyrë Edi Ramës për të kërcënuar qytetarët në këtë situatë, po themi, paqartësie dhe mbyllje dhe izolimi, kur pjesa më e madhe ju e keni parë besoj kur lëvizni në Tiranë, që qytetet janë plot, si Tirana, si çdo qytet tjetër, dhe izolohen vetëm qytetarët cilët kanë frikë shumë nga ligji ose janë të pamundur për dalë. Presidenti i Republikës nga ana tjetër nuk është përfaqësuesi i opozitës, pra është një gabim po themi që qarkullon nëpër media që shihet presidenti i Republikës sikur të jetë zëri i opozitës. Ka një arsye sepse shihet si përfaqësuesi i opozitës zoti Saljani besoj. Jo, nuk ka asnjë arsye sepse presidenti i Republikës është zgjedhur nga majoranca e Partisë Socialiste, presidenti i Republikës në shumë raste, në pothuajse nëse bëj një matje mbi 70% të rasteve ka qenë kundër qëndrimeve të opozitës dhe afër qëndrimeve të qeverisë, dhe kur ka menduar në një rast apo në 2 raste që të shërbej interesit publikut dhe kushtetutës për të cilën ai është betuar dhe është zgjedhur si presidenti i Republikës që përfaqëson unitetin e popullit, është sulmuar duke thënë që është i opozitës. Pra ky është turpi i madh që tani që i shërben Edi Ramës dhe majorancës po themi, thuhet që presidenti i Republikës është ky i miri, që i kemi mjaltë edhe vetëm në një moment, ndërkohë që aty ku nuk i shërben thotë që
është i opozitës. Pra, ose ka një qëndrim që është ky presidenti më i mirë i Republikës në histori, që ka thënë Edi Rama, ose është kjo historia tjetër pasaj që është përfaqësuesi i opozitës dhe si përfaqësuesi i opozitës ç'a duhet bënda. Kështu që nuk ka sens edhe më duket një tymnaj e kot, presidentin e shon në rolin e vet. Dhe fakti që i ka dekretuar më duket si një po themi lëshim që është bërë në këtë situatë të rëndë për të mos hapur edhe një debat tjetër publik të panevojshëm në kushtet kur duhet përqendroheshin te jeta dhe te shëndeti i qytetarëve. Zoti Salani, shkurtimisht pyetja e fundit fare. Ju jeni për protesta, do mbështesni aksionin opozitar, merrni nisje protestash siç nisi sot në Fier kur Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe çdo institucion tjetër shëndetësor thotë shmangni grumbullimet, mbani distancë? Organizata Botërore e Shëndetësisë ka dështuar në çdo element në menaxhimin e situatës, thot presidenti Trump, dhe unë jam i prirur të besoj presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se një organizatë që nuk ka asnjë përgjegjësi, por shoh që ka protesta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot pash në Vjenë të Austrisë që kishte protesta, pavarësisht se atje është qeveri e djathtë, jo, pra protestonin edhe të majtët, po protestonin çuditërisht në Austri, pra kudo ka protesta, në Itali po bëhet e njëjta gjë, nuk shoh që ke qeverisja apo pandemia të shërbej, apo hyrja e virusit të shërbej mosdaljes së Ramës. Nuk ka lidhje kjo. Unë mendoj që largimi i Ramës një orë më parë do t'i japi mundësinë qytetarëve për të pasur më shumë të drejta, më shumë liri, por edhe mirëqenie dhe ekonomi dhe frymarrje biznesi. Zoti Salani, faleminderit për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë, ju urojmë punë të mbarë dhe shëndet në vijim. Ishte kënaqësi, gjithë mirë. Ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Salani, me cilën kemi diskutuar disa prej temave më të rëndësishme politike të momentit, duke nisur që nga protestat, mënyrën se si po e menaxhon qeveria, opozita, presidenti e çdo gjë tjetër. Ndërsa në këtë moment do të ndalemi tek një informacion i minutave të fundit, me të cilin jeni duke u njohur edhe përmes fleshit ton informativ. Një tërmet me magnitudë 3.4 dhe thellësi 2 km me epiqendër në Maqedoninë e Veriut është ndjerë dhe ka shkaktuar panik edhe tek banorët në Dibër. Lëkundje sismike pra ishin atje, por që duket se kanë rikthyer edhe një herë frikën e përjetimit të asaj se çfarë ndodhi më 26 nëntor apo më 21 shtator të vitit të shkuar. Në komunikim të drejtë për drejtë telefonik për të na përcjellë ato se çfarë po ndodh në këtë moment dhe si po e përjetojnë banorët, kam një banore të zonës që quhet Fatjona Osmani. Zonja Osmani, përshëndetje. Përshëndetje. Si po ndiheni gjatë kësaj periudhe dhe sa e fortë ishte lëkundja ose sa u ndje atje? Atëherë, rreth orës 18:21 minuta është ndjerë një lëkundje tërmeti në gjithë zonën e Dibrës, po them. Sipas informacioneve të mia, lëkundja ka qenë në zonën e Dibrës së Madhe të Maqedonisë së Veriut, por është ndjerë goxha duke qenë se jemi një zonë kufitare. Është ndjerë në zonën e njësisë administrative Maqellar, njësia administrative Gjoris dhe njësia administrative Shuprenz, ka patur lëkundje të forta. Me sa kam informacion unë, nuk ka dëmtime në banesa apo dëmtime në njerëz. Sipas asaj që më është komunikuar mua, magnituda ka qenë 4.2 ball edhe me thellësi 10 kilometra. Njerëzit normalisht që për shkak të tërmeteve të kohëve të fundit kanë përjetuar panik, por nuk është se ka dëmtime në njerëz apo dëmtime në banesa. Moshat e vogla apo moshat e vjetra, duke patur edhe parasysh tërmetin e nëntorit, më tepër janë trembur, po them, dhe kanë patur frikën dhe panikun, por që nuk kemi dëmtime. Më të vogla ndoshta që mund të jenë ndjerë më herët ose gjatë ditëve të fundit, pra ose pas tërmetit të 21 nëntorit, janë ndjerë lëkundje të tjera atje apo vetëm kjo ditën e sotme me epicendër në Maqedoninë e Veriut? Me sa kam informacion unë, jo, nuk ka patur tërmete më të vogla, kështu që besoj se mund të jetë ky ai që është tërmeti kryesor dhe ndoshta mund të ketë pas lëkundje. Por jo, nuk ka patur deri tani tërmete të tjera. Dua të theksoj që tërmeti është ndjerë më shumë në zonat e njësive administrative rreth rrotull Dibrës së Madhe, pra kufirit, dhe nuk është ndjerë në zonën e Peshkopis, po them, duke patur parasysh që banesat janë të ulta në zona nga që është edhe fshat, edhe banesat janë kryesisht 1, 2 deri në 3 kate. Kjo ndoshta edhe është edhe arsyeja pse nuk ka patur dëmtime në njerëz apo në strukturat e shtëpive të njerëzve. Fatmirësisht nuk ka pra as dëme në njerëz apo në banesa, apo nuk e di, ka një reagim nga ana e institucioneve deri në këtë moment, për shembull bashkia për dalë për të verifikuar atë se çfarë mund të ketë ndodhur, se pse nuk raportohet, nuk do të thotë që edhe mund të mos ketë, pra se duhet gjithmonë një inventar shtetëror. Çfarë dim deri në këtë moment për punën e institucioneve?
Jo, deri tani me që tërmeti ka qenë minutave të fundit, nuk kam informacion për kontrollin e bashkisë në terren, por besoj që normalisht brenda pak minutave do dalin edhe në terren për konfirmimin e dëmeve në banesa apo në njerëz. Me sa kam informacion unë deri tani, jo, nuk ka, përveç frikës dhe paniku që është përhapur në njerëz, nuk mund të flas për dëme të tjera. Alo, më dëgjon? Faleminderit për këtë komunikim të drejt për drejt dhe të gjitha informacionet që përcolle. Ishim pra me Fatjona Osmanin, një banore e Bulqizës, e cila na ka përcjell detaje në lidhje me tërmetin e cili ka rënë pra pikërisht para pak minutash në Maqedoninë e Veriut, por që është ndjer edhe në Dibër që ka patur probleme. Dhe për të folur për Dibër do të kemi pikërisht edhe kryetarin e kësaj bashkie, është Dionisi Mera në një komunikim të drejt për drejt. Zoti Mera, përshëndetje. Përshëndetje. Në momentin që ra tërmeti, ndihet pra ose ku ishit gjatë kësaj periudhe për të kuptuar më tepër edhe se sa frika shkaktuar tek banorët e zonës? Atëherë, në fakt, unë ndihen 2 lëkundje, por realisht ishin lëkundje të lehta, nuk është se ishte një periudhë gjatë, ishin shumë të shkurtra, po deri në komunikimet e tanishme, besoj nuk është se kemi ndonjë problem. Gjithsesi jemi në komunikim me emergjencës edhe me strukturat e pushtetit vendor dhe pjesës të institucioneve tjera. Po deri tani momentet konkrete nuk është se kemi, dhe realisht nuk është se është ndjer shumë, që besoj nuk ka nevojë për panik apo diçka tjetër. Sidoqoftë, keni nisur grupe në terren për të verifikuar zoti Mera, duke marrë parasysh se shumë banesa janë të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori dhe mund të krijojë ndoshta edhe probleme pas disa lëkundjeve të tjera. Realisht nga momenti që është ndjer pjesa e lëkundjeve, është nisur grupi qoftë i emergjencë me angazhim të gjithë strukturave tona, edhe me kryetarin e njësive administrative, ku bëhet pjesa e lidhjeve direkte me kryepleqësit me banorët e zonës, për lidhje me rrethët e emergjencëve që mund të kemi. Shkurtimisht një pyetje të fundit, por shfrytëzojmë këtë komunikim të drejt për drejt. Sa i takon dëmeve që ndodhen në tërmetin e 26 nëntorit që u ndjen në gjithë Shqipërinë, sigurisht edhe në Dibër. Keni sistemuar të gjitha familjet pra që mund të kenë patur dëmtime, keni ende familje në çadra, ka nisur një fazë rindërtimi, çfarë mund të përcjellin për teleshikuesit? Atëherë, tërmeti i 26 nëntorit, realisht në rrethin ton, paktën për flas për Dibër, sepse në qark ndoshta Burreli dhe Klosi kanë pas disa probleme. Rreth Dibrës kanë qenë thjesht 2 familje, ato janë sistemuar, nuk janë më në çadra. Po. Janë në shtëpia private për të cilat bashkia pagun bonusin e qiras. Dhe nuk është se kemi probleme dhe nuk bëhet fjalë, janë sistemuar pjesa atyre që janë konkretizuar si familje që është dëmtuar shtëpia dhe kanë marrë fondin e emergjencës për cilën bashkia u ka kaluar këstin. Janë riparuar ato shtëpia, për momentin jo, nuk kemi probleme. E qartë, mirë. Që mos ketë në diçka emergjente të momentit, sepse sapo ka ndodhur, por deri tani nuk është se kemi njoftime për familja apo banesat të dëmtuara. Faleminderit për këtë komunikim të drejt për drejt. Gëzohemi edhe ne që nuk ka patur dëme. Ishim me kryetarin e Bashkisë së Dibrës, zotin Dionisi Mera. Ne do të vijojmë me të tjera informacione, por më parë sigla. Do të flasim për informacionet nga ekonomia, ku protokolli kuq i prezantuar nga Ministria e Shëndetësisë me masat e sigurisë për biznesin fason, sipas kreut fasonistëve është i pazbatueshëm. Gjika thotë se dezinfektimi nuk mund të bëhet 2 herë brenda 8 orësh dhe punonjësit nuk mund të punojnë 2 metra larg njëri tjetrit. Sipas tij, fasonerit nuk mund të punojnë me staf të reduktuar, pasi i gjithë procesi është zinxhir. Fasonerit në Krujë, por edhe në Tiranë janë kthyer në vatra të rrezikshme për përhapjen e infeksionit COVID-19. Në fasonerit në Krujë po identifikohen vazhdimisht raste të reja pozitiv, pavarësisht masave të ndërmarra. Për të respektuar sigurinë e punonjësve dhe distancimin social, Ministria e Shëndetësisë hartoi protokollin e kuq me 27 rregulla që duheshin respektuar për këtë situatë të tillë. Por ky protokoll që përfshin pajisjen me maska dhe dorezat të punonjësve, respektimin e distancimit social, apo edhe dezinfektimin e ambienteve, është kundërshtuar nga biznesi fason, i cili e quan protokollin të pazbatueshëm. Gjergji Gjika, kryetari i fasonistëve të bashkuar, shpjegon për Report TV se pse nuk mund të zbatohet ky protokoll. Është një pikë që thuhet duhet të dezinfektohet ambienti për brenda 8 orëve 2 herë jashtë. Por ai dezinfektant që përdoret me atë cilësi dhe përqendrim helmi që ka, është shumë i rrezikshëm dhe i parekomandueshëm po nga këta mjek që të futesh përpara 24 orëve. Kërkohet rishtas 2 metra, sepse te protokolli vjetër që 1.5 dhe ne kemi zbatuar. Dhe e kemi zbatuar se është kusht teknik.
makina nga makina nuk fundet të ri më afër se sa 1.2, 1.3 metra. Tani ju e përktheni këtë, kur je në restorant pa mask, 1.5 metra që ka normal. Kur je në punë me mask, duhet të jetë 2 metra. Ndërkohë, një pikë tjetër e kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë është edhe ruajtja e distancës mes punonjësve gjatë transportit. Gjika thotë se ata nuk disponojnë mjete të mjaftueshme për t'i dërguar punonjësit në punë me staf të reduktuar dhe për këtë kanë kërkuar ndihmë nga shteti. Tjetër që kemi kundërshtu është që në autobusët 40 vënd duhet futen 10 vënde. I kemi thënë, ne nuk e disponojmë këtë flot. Ja ku është gjithë flota ndër qytetëse që po fleq unë për një muaj gjys. Vije në përdorim, do paguajmë parat që punonjësit tanë në 2 fashat orare, të vene të vinë nga puna në shtëpi si njerëz me autobus. Duke qenë se situata e krijuar ka paralizuar shumë aktivitete ekonomike në vend, një pjesë e fasonerive kanë zgjedhur të ndryshojnë procesin e punës dhe të prodhojnë veshje mjekësore. Gjika thotë se janë mbi 20 fasoneri në vend që tashmë prodhojnë veshje mjekësore për Europën. Duke u profilizuar tashmë te këto veshje mjekësore, po ju them me shumë sukses, kryesisht për tregun evropian dhe atë italian. Ne kemi mbi 20 ndërmarrje sot, kryesisht në Tiranë, Durrës, Fier dhe Vlorë, që po punojnë pikërisht për këtë lloj trendi të ri që ka dalë mbas koronës. Kreu i fasonistëve ngre edhe shqetësimin e dëmit financiar që po i shkaktohet këtij biznesi për shkak të situatës dhe mungesës së porosive nga jashtë dhe sipas tij industria e këpucëve dhe tekstilit është stopuar totalisht. Deri tani kanë aplikuar për kredin me garanci sovrane vetëm 408 biznese. Burime nga Ministria e Financave thanë se deri më tani janë në shqyrtim nga bankat 72 aplikime për kredi për shtyerjen e pagave të punonjësve deri në 3 muaj. Për t'i ardhur në ndihmë bizneseve të dëmtuara nga masat e ndërmarra për të parandaluar infeksionin e COVID-19 në vendin tonë, qeveria përveç pagës së luftës prej 26.000 lekësh që dha për përfituesit e paketës së parë dhe bonusit prej 40.000 lekësh për përfituesit e paketës së dytë, ishte edhe garancia sovrane, një mbështetje e radhës për bizneset që nuk përfituan. Qeveria miratoi 2 garanci sovrane, e para në vlerën e 11 miliard lekëve dhe e dyta 15 miliard lekë, duke ju dhënë mundësinë të gjithë bizneseve që të marrin kredi për pagat e punonjësve deri në 3 muaj. Burime për report të vënë nga Ministria e Financave thonë se deri më tani kanë aplikuar 408 biznese për të marrë kredin sovrane për pagat e punonjësve të tyre. Po të njëjtat burime pohojnë se për momentin nga bankat e nivelit të dytë janë në proces shqyrtimi 72 kërkesat e para që janë bërë për kredi. Pas marrjes në shqyrtim të aplikimeve, bankat tregtare kanë 10 ditë afat për të kthyer përgjigje, nëse janë ose jo përfitues. Bizneset me këtë kredi mund të shlyejnë pagat e punonjësve deri në 150.000 lekë. Pra në listën e punonjësve të biznesit nuk përfitojnë pagat ata që marrin më shumë se 150.000 lekë në muaj, që nga momenti kur aprovohet kredia nga bankat e nivelit të dytë. Biznesi do të ketë 2 vite afat për ta shlyer atë me këste. Garancia sovrane ju vjen në ndihmë të gjithë bizneseve të prekura dhe që nuk kanë përfituar nga paketat e ndërmarra. Ndërkaq monedat e huaja e kanë nisur muajin maj me një rënje krahasuar me ditën e fundit të muajit prill. Sipas kursit të këmbimit, 1 euro sot po këmbehet me 123 lekë, ndërkohë që në fillim të muajit prill ajo u këmbye me 130 deri në 131 lekë. Monedat e huaja e nisin muajin maj me një rënje të lehtë në raport me monedën kombëtare lek. Sot referuar kursit të këmbimit, 1 euro është këmbyer me 123 lekë, duke zbritur nga një ditë më parë ku sipas Bankës së Shqipërisë, euro këmbehej me 123.49 lekë. Po ashtu edhe dollari ka pësuar rënje, pasi sot një dollar është bler nga tregtarët me 112.2 lekë, ndërkohë që një ditë më parë u këmbye me 113.55 lekë, ndërsa paundi nga 141.9 lekë që u shit nga qytetarët dje, sot zbriti në 139 lekë, por luhatjet në kursin e këmbimit kanë qenë të vazhdueshme që prej datës 20 mars 2020 dhe arriti kulmin me datë 30 dhe 31 mars, ku 1 euro u këmbye me 131 lekë, ndërsa në muajin prill monedat e huaja filluan të ktheheshin niveli që kishin përpara përhapjes së pandemisë Covid, pasi euro u këmbye me 123 lekë, aq sa shitej edhe në fillim të muajit mars me 122 dhe 123 lekë, ndërsa në fillim të muajit prill euro këmbehej me 129 deri në 130 lekë. Rritja e euros menjëherë pas bllokimit të aktiviteteve ekonomike për të mos lejuar përhapjen e COVID-19 nga ekspertët u konsiderua si artificiale dhe se u ndikua drejt për së drejti nga mungesa e të hyrave valutore në vend.
Ndërkohë nga ana tjetër, edhe niveli ku ndodhen aktualisht monedat e huaja nuk mund të quhet i stabilizuar për shkak se ende situata nuk është normalizuar dhe mungesa e punës mund të çojë edhe në rënje më të thellë të valutave, pasi qytetarët po shpenzojnë rezervat e tyre valutore. Do të ndalemi tek zhvillimet ndërkombëtare ku infeksioni COVID-19 duket se nuk kursen as yjet e muzikës. Diva botërore e muzikës pop Madonna ka rrëfyer përvojën në karantinë, ndërsa ka anuluar edhe një koncert në Portugali. Infeksioni i koronavirusit nuk kursen askënd, as edhe yjet e muzikës, si Madonna. Këtë ka zbuluar vet ylli i popit me një ditar video të publikuar në profilin e saj në Instagram, ku ajo ju tregon fansave për përvojën e saj. Bëra testin e Covid një ditë më parë dhe u zbulova se isha pozitive, por dhe se kisha zhvilluar antitrupa. Tha mbretëresha e popit. Nesër, tha ajo, do të bëj një udhëtim të gjatë me makinë. Do të hap dritaren dhe do të marr frym në ajrin e pastër. Shpresoj që të ketë një diell të shëndritshëm. Disa javë më parë, një tjetër postim nga ylli i popit kishte ngjallur shumë reagime dhe gjithashtu kritika, sepse Madonna i kishte ftuar të gjithë të respektonin karantinën, teksa ndodhej në një vask të mbushur me petale trëndafili. Por më vonë ajo ishte ndër yjet e muzikës që dhuroi një shumë të hollash për fondacionin e Bill Gates, që tashmë është duke punuar për të gjetur një vaksinë kundër koronavirusit. Ishte gjithçka e përgatitur, të gjitha informacionet që ndoqet në këtë edicion të shoqëruara edhe me video, zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, lajme, opinione, kuriozitete, editoriale e sondazhe, i gjeni duke klikuar në çdo kohë tek shqiptaria.com. Mos harroni edhe seksionin Info Covid për lajme të mira dhe përgjigjet pyetjeve nga pandemia COVID-19. Gjithçka duke klikuar në partnerin zyrtar të Report TV. Pas pak vjen ata show me Majda Bezaden, bashkë takohemi në orën 20. Shikim të këndshëm në vijim.